Në konferencën kibernetike të NATO-s që është zhvilluar në Tiranë, kryeministri Edi Rama ka theksuar nevojën e bashkëpunimit të përbashkët kundër luftës kibernetike. Teksa është ndalur tek sulmi kibernetik i Iranit, Rama tha se Shqipëria përballet çdo 3 minuta me sulme të tilla, ndërsa shtoi se vetëm përgjatë këtij viti kanë qenë 48 sulme që kanë lënë gjurmë në sistem. Sipas kreut të qeverisë, Shqipëria renditet tashmë në mesin e vendeve të mira sa i përket mbrojtjes për sulme kibernetike. Bëhet fjalë për sulmet që lën gjurmë. Kemi pasur 48 të tilla. Gjatë gjithë vitit të fundit. 48, por edhe një herë kanë lënë gjurmë, por nuk kanë bërë asnjë dëm të konsiderueshëm. Kështu që kur vjen fjala për infrastrukturën tonë shtetërore, qoftë kjo digjitale, fizike, e përsëris me krenari, jemi mes më të mirëve. Kjo sepse mahamendja kemi qenë mes të parëve fare që kombinuan mbrojtjen kibernetike me inteligjencën artificiale. Dhe është inteligjenca jonë artificiale brenda këtij muri mbrojtës kibernetik që bën punën 24 orë në ditë, 7 ditë të javës për të zbuluar në faza shumë të hershme potencialin e sulmeve të dëmshme. Në konferencë gjithashtu ka dhënë mesazhin e tij përmes një video mesazhi edhe shefi i NATO-s Mark Rutte, i cili theksoi se aleanca po bëhet gjithmonë më e fortë në botën digjitale. NATO është një aleancë vlerash të përbashkëta dhe të vazhdojmë të promovojmë një reagim të bazuar në norma e të menjëhershëm në hapësirën kibernetike. Në NATO askush nuk qëndron i vetëm, të gjithë qëndrojmë së bashku në këtë epokë digjitale kundër çdo kujt që kërkon të na dëmtojë. Rama theksoi se vendi ynë me investimet digjitale ka arritur që të lërë pas krave historinë e rishfeteve. Ne kemi investuar në infrastrukturën tonë digjitale për një qëllim shumë të rëndësishëm. Në mënyrë që të bëjmë një kapërcim e të lëmë pas krahëve një histori mjaft të rëndë rishfetesh kudo e për gjithçka. Kësaj përmes kësaj gjëje ndryshuam krejt mallkimin e marrëdhënieve midis qeverisë dhe qytetarëve, midis shërbimeve publike dhe qytetarëve, sepse u bëm nga të parat vende që nuk kishin sportele për të ofruar shërbimet dhe i sollëm 95% të këtyre shërbimeve në xhepat e qytetarëve. Ndër të tjera, kreu i qeverisë thotë se Shqipëria është në mesin e vendeve të mira për sa i përket mbrojtjes nga sulmet kibernetike, dhe kjo sepse ka qenë ndër vendet e para që ka ndërthurë inteligjencën artificiale me mbrojtjen e sistemeve.